وعليكم السلام. ابن القيم رحمة الله عليه thot disa ibadete janë në kod caktume, në form caktume, edhe me arsye caktume. Dhe ki ibadete që janë të përgjithshme. Themi, çdo lutje e cila është me kod caktume, edhe në mënyrë caktume, për arsye caktume, në çat kohë është më e vlefshme se çdo ibadet tjetër. Më e vlefshme se çdo ibadet tjetër që është i përgjithshëm. Për shembull, kur thret ezani, e përmend këtë Ibn Qayyim rahmetullahi alayh, kur thret ezani, nuk ka ibadet më të madh se me përsëritje e ezanit. Bile, përsëritja e ezanit gjatë thirrjes së ezanit është më e vlefshme se leximi i Kuranit. Pse? Kurani është ibadet mutlaka. Wa Kurani domethënë është ibadet i përgjithshëm. Kurse ezani është ibadet muqayyada apo mukhassasa. Është ibadet i përcaktuar dhe i definuar me arsye të caktuara me kohë të caktuara. Edhe në këtë rast kësaj i jepet përparësi ndaj ibadetit të përgjithshëm. Për këtë shkak kur një lutje e caktume është për ndonjë shkak të caktum, në çat moment mase vapo është me thonë çat lutje se sa me lexu Kur'an. Kur janë të dia të përgjithshme, shembull leximi i Kur'anit dhe dhikri i përgjithshëm, themi leximi i Kur'anit është më i vlefshëm se dhikri i përgjithshëm. Sikurse mas faljes së namazit sabahut, a është më mirë me bë dhikrin e mëngjesit apo me lexu Kur'an? Dhikrin e mëngjesit. E pastaj? Pastaj lexon Kur'an. A mas lindjes dimit? A është më mirë me vazhdu me lexu Kur'an? Apo me falë dy rekate? A këtë qartë, kështu? Është dhe tëtë. Kur ki një ibadet që është i përgjithshëm edhe i veçantë, ky i veçantë në kohën e vetë është më e vlefshëm se çdo ibadet tjetër. Sikurse Arafati që është shkretin, vend i lëndë mazdore, me 9 dhulhijxhe, është më e vlefshëm se Qabe. A ki qartë? Në çat ditë, deri në perëndimin e ditës, pi mazdrekit, deri në perëndimin e ditës, çaj vend është më vlefshëm se Qabe. Për haxhin normal. Pse e ka ditën, vendin, mënyrën e caktuar dhe ka shpërblim të caktuar, definuar. Për dallim prej shpërblimit që është 100 misevap me falin në namaz në Qabe. A këto çka xhenetin e ke? Edhe kështu me radhë. والله أعلم.